Gjykata e posaçme antikorrupsion urdhëroi SPAK t'i vërë në dispozicion fashikujt në mënyrë elektronike pa pagesë për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beçaj dhe të pandehurit e tjerë në dosjen e sterilizimit. Gjykata mori një vendim në gjykimin, në arsyetimin ton të gjithë dhe të avokatëve tanë shumë të drejtë, rrëzoi pengesën artificiale të qëllimshme që akuza na ka bërë gjithë këto muaj, urdhëroi akuzën që të na vërë në dispozicion të 602 volumet apo 601 volumet e akuzës në version elektronik pa pagesë. Seanca e radhës do të mbahet më 13 maj. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar pak kohë më parë ka përfunduar hetimet paraprake dhe ka dërguar për gjykim ish-ministrin e shëndetësisë dhe 8 të pandehurit e tjerë të akuzuar për koncesionin e sterilizimit. Ndaj Ilir Beçajt rëndon vepra penale, shpërdorim detyre e kryer në bashkëpunim.